Mediat janë të rënditur ditën e sotme nga lajmi se gjykata ka dënuar Prince Lekën dhe Elia Zaharien dhe babain e saj Gjergj Zaharien. Gjykata e Tiranës ka vendosur një dënim për Prince Lekën duke dënuar me 1 vit e 6 muaj burg për veprën penale dhunë në familje, lidhur me një incident të ndodhur 6 muaj më parë në oborrin mbretëror. Megjithatë, ky dënim është vendosur që të konvertohet në shërbim prove. Po ashtu gjykata vendosi për dënimin bashkëshortin e Prince Lekës, aktoren Elia Zaharia me 6 muaj dhe të ish vjerrit të tij Gjergj Zaharia me 1 vit burg, ku edhe këto dënime do të kryeshin në formën e shërbimit të provës. Pas vendimit, Elia Zaharia reagoi për emisionin duke theksuar se e rëndësishme e përqendrimit në aktivitete kulturore si panajiri i librit ku ajo ka qenë prezente, e pyetur në lidhje me dënimin, ajo u përgjigj se nuk ka komente mbi çështjen e cila është ende në proces gjyqësor. Unë nuk kam asnjë koment për vendimin pasi çështja është ende në gjykim dhe e respektoj procesin gjyqësor në heshtje, ka thënë Elia Zaharia.